Kjo është një nga rrugët e langjes 17 në qytetin e Durrësit. Problematikat në të janë të shumta. Të thirrur nga qytetarët për të parë nga afër situatën në të cilën jetojnë, grupi i Unigjerimit ishte prezent në rrugën Bardhyl Plangarica. Banorët jetojnë buz kanalit të ujrave të Zeza që është i hapur dhe sa herë ka rreshje niveli i tij ngrihet, duke bërë që ujrat e ndotura të futen në shtëpitë e banorëve të zonës. Përveç kësaj, një kërcënim serioz për shëndetin e tyre është pirgu i mbeturinave që rri aty prej shumë kohësh, pasi kosha nuk ka. Më të rrezikuarit nga sëmundjet dhe infeksionet janë fëmijët që luajnë aty pranë. Po na ze smunja fëmijë, çiko si jetojmë ne jemi njerëz, nuk jemi kafsh. A ka shtet nevon dorë këtu apo s'ka? Ne lëkonin vetë, shus kemi qenë si jemi tash rrugë pas rrugë, kanali për faqe të zezë, nuk e di po na ze malaria kalamojt, nuk u zonë dalë mushkonjet, na mytën, na vdicën. Nuk e di me këtë rrugë, nuk vedon zemër njëri, nuk e di. Ne kur është për vota, janë të partë në fjalë të mira, amo, kur marin votën, nuk du të ja dim për popull fare, edhe ne të partisë jemi edhe qeveria jona është, pra na ta vinë dorën zemër për popull, jo këshu ka që me në lëshu mas dore fare. Tu nuk mund të jetojmë këtu me këta pislike, me këta metorina këtu, ne jemi për jetë matë mirë. Ka e 15 vjetë janë është pastruë, nëse ka pastru kushmo. Vinë për votët, vinë. A do ta pastrojmë do ta. Vjen qeferina, rrau qeferina, kështu ina. Kur vjen ujë shiu, na hy ujë mrena. S'mund dalim, se erë rond shumë. Çfarë duhet bëhet? Duhet mbulohet. Ky kanali i 100 metra është, kina bën kes në ke komunë, nuk vin të mbulojnë ta pastrojnë. Ky ka qenë gjon deri këtu. E kanë mbyll. Kur bie shi këtu mbytemi. Këtu bie shi mbytemi. Ka rrir ujrat në për familjet këtu. Është tamam sin me sjet. Jemi ankuar në bashki, në çdo vend jemi ankuar kemi vajtur. Çfarë përgjigje u kupton? Do të vim ta pastrojmë, ta bëjmë. Bllokohemi, hyn ujit në shtëpi men. Nga ky kanal. Nga 200 metra që i bia fshisht. Nga cepi deri këtu. Para zjerë isha e punë pushate. Than do vim sator. Nuk erdhen. Çdo shi që do bjerë do bllokohet, mund të futet ujë mrenda. Kanali ka qenë i mbuluar me pllaka siç janë aty. Edhe ka qenë i rregullt që u pasohet çdo 4 vjet. Tani ne kemi unë, po bëj 14 vjet tu, është pasur vetëm një herë vitin e parë. Tu tani që nuk ka, mit janë nga 2 kile e sipër. Mushkoja nuk diskutohet punë mushkojve, era nuk hapim dot dritaren. Ai shumë na shtesën sa nuk dim fjalë me fal. Ja kalamajt kalojnë rrugës. Ai është fëmijë, nuk e di se ç'është pislliku, e kap me dorë. Edhe ne të mbledhet na shqetëson në mënyrë më të tmerrshme. Ti je afër rrugës, e dalësh gjithë balë në rrugë, kjo është nuk e padërushme. E pafashme për qeverinë një herë ç'është kjo punë kështu. Na vjen zore, na vjen nga vetja jon dalim rrugë gjithë balë. Aroma e rëndë e ujrave të zeza, pirgje të tëra me mbeturina dhe një rrugë e pa asfaltuar dhe gjithë balë, është panorama që paraqitet në këtë zonë të qytetit të Durrësit.